Ebrieta, përshëndetje. Përshëndetje, Bruna. Atëherë, ashtu si që thatë edhe ju, 41 kanë qënë urdrët e aresteve të kërkuara nga policia e Vlorës dhe të ekzekutuara. Mëngjesin e kësaj të hëne, orët e mbrëmjes në fajtë të djelës duke u gdhirë e hënë, ku 27 persona janë arestuar, 4 janë shpalur në kërkim, 5 janë dënuar me detyrim paraqitje dhe 5 me arest shtëpie. Mes ndohet që në këto emra të ketë edhe emra të punojnësve të policisë së shtetit, të paktën kjo nga reagimi më njëhershëm mbas operacionit në rrjetin zyrtar, në faqen zyrtare të ministrit Leshaj. Ndërkohë nuk janë specifikuar në komunikatën e policisë nëse cilët janë pra individët, cilët janë policat. Ndërkohë që janë evidentuar në këtë komunikat dënimet e marra për kryetarët e fshatrave apo edhe për inspektor të pyjeve dhe kullotave, kanë qenë këto pra dënimet me detyrim paraqitje dhe arrest shtëpie. Ashtu siç edhe policia ka bërë të ditur në komunikatën zyrtare, ka qenë një hetim 6 mujor i policisë së Vlorës së bashku me prokurorinë e rrethit gjyqësor Vlorë, një hetim i cili është intensifikuar 2 muajt e fundit me përgjime ambientale i cili ka bërë të mundur pra finalizimin e këtij operacioni ditën e sotme. Po, ndërkaq të arrestuarit Ebrieta, a janë emra të njohur për policinë, kanë qenë edhe të skeduar më parë? Deri më tani, në fakt, policia nuk ka bërë me dije, përveç të ka në komunikatën zyrtare, ka bërë me dije emrat, rezultatin pra të operacionit, por nuk kemi një detaj nëse këta persona janë me precedent penal, apo nëse e kanë të përsëritur pra kultivimin dhe trafikimin e narkotikëve. Operacioni është shkruar vetëm nga policia e Vlorës, apo ka patur mbështetje edhe nga Tirana? Jo, operacioni sipas policisë së Vlorës është kryer vetëm nga drejtoria vendore e policisë së qarkut Vlorë në bashkëpunim me prokurorinë e rrethit gjyqësor Vlorë. Kujtojmë në fakt që ky është operacioni më i madh i ndodhur në këto 4 vite të fundit nga drejtoria vendore e policisë së Vlorë, për sa i përket luftës ndaj trafikut dhe kultivimit të lëndëve narkotike. Ndërkohë që ashtu siç është bërë me dije edhe në komunikatën zyrtare, 41 kanë qenë banesat e kontrolluara gjatë mbrëmjes së dielës, duke u gdhirë e hënë, ku janë sekuestruar 120.9 kg kanabis sativa, si dhe janë sekuestruar 4 armë gjahu, 1 pistolet sportive, 39 aparat celular, ndërkohë që mendohet që një sasi e konsiderueshme lëndë narkotike të jetë në fakt sekuestruar edhe gjatë muajve që grupi kriminal ka qenë në hetim. Faleminderit Ebrieta për informacionin që përcolle në studion e lajmeve.